i hapur për pyetje. Zoti Basha, Renaldo Saliani nga Euronews Albania. Renaldo Saliani nga Euronews Albania. Pak më parë kryeministri ka prezantuar se duke filluar nga dita e hënë do të bëhet i detyrueshme mbajtja e maskave edhe në ambientet e hapura edhe në rrugë dhe në rast të kundër qytetarët do të gjobiten. Si e shihni ju këtë mas të vendosur nga kryeministri dhe pyetja e dytë, ndryshimet në kodin zgjedhor tani më janë votuar nga parlamenti dhe koalicionet nuk do të funksionojnë më siç kanë funksionuar deri më tani. A ka një plan opozita se si do të organizohet koalicioni i opozitës bashkuar në zgjedhjet e ardhshme, do dilni me një listë me dy lista, cilat janë opsionet që ju keni në tryezë? Duhet ta mbajë gjithë vëmendjen tek pyetja e parë që ka të bëjë me çështjen për cilën jemi mbledhur sot. Për tjetrën jam shprehur dhe nuk i heq asnjë presje asaj që kam thënë. Është një goditje e rëndë që bëhet integrimit të vendit. Është diçka që është kontestuar dhe do të kontestohet nga Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar, por nuk ka formulë ta shpëtoj Edi Rama nga ndëshkimi i merituar që pret me votë. Tani të kthehemi tek çështja e parë që shtrove. Dy javë më parë kemi kërkuar që qeveria të marrë masa për valën e dytë të pandemisë. Ka dalë me 10 herë në ekran dhe ka sulmuar opozitën, Partinë Demokratike dhe mua personalisht, në vend që t'i vinte gishtin kokës, t'i vinte veshin propozimeve tona, me që vetë është pa ide dhe pa pik motivimi për t'i shërbyer njerëzve, po e ka gjithë mendjen edhe në këtë kohë të mbush xhepat e tij dhe të klientëve të tij dhe t'i dilte përpara të keqes. Kaq ishte gjitha. Dili përpara të keqes. Po ti kishte vënë veshin në 11 mars propozimit tonë, nuk do kishim qenë në këtë ditë që jemi, nga pikpamja ekonomike dhe nga pikpamja e shturjes totale të sistemit shëndetësor. E raskapitjes personelit shëndetësor. E infektimit masiv personelit shëndetësor. Të njëjtën gjë i tham dhe para dy javësh nga kjo sallë, ku isha bashkë me ekipin që kontriboi në hartimin e planit me 5 pika për rimëkëmbje. Dhe pika e parë e planit, nëse ju kujtohet, atë i marrim me radhë në çdo pyetje. Pika e parë e planit është mbështetja dhe përgatitja e sistemit shëndetësor. Përgatitja për një shpërthim tjetër të infeksionit COVID-19, duke rritur numrin e testimeve për COVID-19 në 2500 testime në ditë. Rimbursimin e plot për marrjen e mjekimit ambulator kundër COVID-19. Sigurimin e pajisjeve mbrojtëse për gjithë personelin shëndetësor dhe rritjen e kapaciteteve spitalore. Ja ku e ke. Dy javë më parë ja kemi kërkuar. Si dhe bonusi prej 1000 eurosh për çdo mjek dhe 500 euro për çdo infermier për 6 muaj të ardhshëm. Për të gjithë, sepse të gjithë përballen e duhet përballen, duhet jenë pjesë e përballjes me pandeminë. Dhe ku e ke pikën e tretë, sigurimin e pajisjeve mbrojtëse. Çfarë ka bërë? Më thuaj, i nderuar përfaqësuesi Euronews Albania, çfarë ka bërë? Ju e ndiqni. Gjithë ju e ndiqni. Çfarë ka bërë dy javë që kur kemi bërë këtë kërkesë? Dhe del sot dhe thot do mbani maska se ndryshe do ju gjobis. Po ata që s'kan para për blerë bukën e fëmijëve, me çfarë do t'i blejnë maskat? Pse si ke marr maskat? Në radhë parë për maskat për personelin shëndetësor, pastaj për maskat për mësuesit dhe për fëmijët. Falas, ti paguaj shteti. Ja ku e ke përgjigjen. Se shuma që do të mjaftonte, do të tepronte për të bler maska për gjithë ata që s'kan lek për bukë. Vetëm këtë javë